Mirë mbrëma, mikët e mi të pupit. Sot do t'i tregoj një model tjetër, shumë i bukur. A shumë i thjesht për t'u bërë me krep. Ashtë modele që shërben për çdo lloj gjëje, siç ju kam thënë. Mund bëni bluza, kanatiere, me mëngë të gjata, me mëngë të shkurtra. Mund t'i bëni për çfarë dëdoni. Por dua të them këtë që janë modele shumë të bukura dhe shumë të thjeshta të cilat punojnë me krep. Atë e tani vazhdojmë me shpjegimin e modelit. Basi kemë baruar rjeshtin e parë, me mbushje tani do bëjmë, këtu 4 mbushje. Gjithmonë naso bëjmë 4 mbushje për të mbajtur drejtimin e modelit që kam thënë gjithmonë. Kjo është një fije e holë, ju sugjeroj që ose do bëni bluza, mund të bëni me fije pambuku. Tani këtu të kjo, do bëjmë 10 zinxhir. Marim lak, dhe këtu do lëmë një mbushje. Në çdo vend nga një mbushje. Marrim lak. Jo këtu. Po këtu. Dhe bëjmë mbushje të zakonshme. Tani do bëjmë 3 mbushje. 2 edhe 1 3. I kam vonuar pak këto vide sepse më ka defekt telefoni edhe sa të marr telefonin tjetër. Tani 10 zinxhir prap. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Marim lak. 1, 2, tek e dyta. Bëjmë 3 mbushje. Këto do ngrihen kështu lart, do bëhen mbushjet e tjera. Do të them 3 mbushje, 10 zinxhir, 3 mbushje, 10 zinxhir, 3 mbushje, 10 zinxhir deri në fund do kaloj kështu kjo. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 dyta. Zem 2 2 3 mbushje 2 edhe 1 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 tek e dyta. Vazhdojmë 3 mbushje. Ose shkojnë da qëri kështu, se do bëhet mbushja tjetër, do kapet. Dhe në kjo kështu do bëhet deri në fund. Ta shimë basi e mbarua më rjeshtin e parë. Tani këtu nasorë do bëjmë 10 zinxhirë. Një, dy, tre, katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, nëntë, dhjetë. Marim lak dhe do kalojmë këtu duke për 3 mbushje. Dy dhe një tre. Është dhe qikë vape së kur në nëngatrojnë kur i punojmë këto. Ashtu. I bëm 3 mbushje. Ta ne bëm 1 zinxhir. Do marrim lak. Do vazhdojmë prapë me 3 mbushje. Vetëm në fillim bëhen 10 zinxhir. 2 edhe 1. 3.
Një. Mund të bëni edhe dy zinxhirë. Dy, edhe një muqe. Tre. Një zinxhir. Një zinxhir, tre mbushje. Një zinxhir, tre mbushje. Dhe kështu do vazhdoj kjo deri në fund. Atëre. Si e shikoni, në fillim të kemi bërë 10 zinxhir, 3 mbushje, 1 zinxhir, 3 mbushje, 1 zinxhir, 3 mbushje, 1 zinxhir, duke futur tek këto kolona kështu. Tash i mbarojmë, do eti deri në fund, do eti një e njëta procedurë. Tani, këtu në fund fare, kjo këmbë gjatë do bëhet në këtë mënyrë. Kemi bërë 1 zinxhir, do marrim 1, 2, 3 lak. Ndjerim 2, 2, 2, 2. Tani këthejemi. 1, 2, bëjmë 3 zinxhirë. Tani do bëjmë rjeshtin me mbushje. Në zdo nga këto boshtoqe tu, do bëjmë 1 mbushje. 3 do t'i bëjmë këtu, 1 do bëjmë këtu në mes. Atere, 1 këtu, dhe 3 janë këto që kemi bërë. Do vazhdoj komplet rjeshti, me mbushje. U bën 3 mbushje këtu. E marrim lak, 1 do ta bëjmë këtu te kutia. Edhe 3 do t'i bëjmë këtu. Një këtu në kuti. Dhe 3 do t'i bëjmë këtu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Si që thashtë në fillim, është një model shumë i thjeshtë. 1, është një model i thjeshtë edhe puna hecën. 2. Mund të bëni me qarë dojoj fije që keni, trashësi, po jo dhe shumë të trash, po vetëm që tjetë pambukë. Një, dy, tre. Shikoni? Ja. Këtë muqe do vinë shumë në mes. Duke ardhër dhe duke unë gritur kjo lartë. Tashim, base morëm të rjeshin, do bëjmë tre zinxhir. Një, dy, tre. E do bën 1, 2, 3 mbushje, 1 do lihet në mes. Një në mes edhe 3 mbushje këtu. Shikoni? 1 lihet këtu në mes edhe 3 do vazhdon këtu. Edhe dalin kështu dhe me ndryshojnë vëndin këtu. Atere, do bëjmë 10 zinxhir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Si që bëjmë në fillin, do bëjmë dhe dashni. 2, edhe 1, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shumë da një si pjenë këto? Këto kutia, ato bje njëra mbi tjetra. Edhe kështu do vazhdojmë prapë, deri në fund, gjithmonë kur bëhet me 10 zinxhir, do lëmë 1, 2, tek e dyta. 1, 2, dhe 1, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Marim zinxhir. 1 2 tek e dyta. E vazhdojmë me 3 mbushje. 2 edhe 1 3. Tani kjo kështu do vazhdoj prapë deri në fund, do të thonë bëhet rrjeshtje me 1 mbushje, bëhen 3 mbushje, 10 zinxhir, 3 mbushje 10 zinxhir. Kthehet rrjeshtja tjetër, bëjmë mbushje. Pastaj fillon prapë 3 mbushje 10 zinxhir. Edhe kështu do vazhdoj kjo deri në fund. Ky ishte edhe modeli për ditën e sotshme. Tani do kthehemi këtu, do bëjmë 3 mbushje në anë. Do bëjmë 3 mbushje 10 zinxhir, 3 mbushje 10 zinxhir, 3 mbushje 10 zinxhir, do të bëj kështu me radhë. Pasi ka mbaruar ky rjeshti me harçe, do bëhen 3 mbushje 1 zinxhir në mes, 3 mbushje 1 zinxhir. Mbasi mbaron edhe ky rjeshti, domthonë i pari, i dyti, i treti, dhe i katërti do bëhet komplet rjeshti me mbushje. Në qoftë se nuk e keni kuptuar, do doni në sqarim, mund të pyesni në kanalin tim të YouTube-it dhe unë do ju përgjigjem. Miro do gjopshim në videot e radhës me modele tjera shumë të bukura. Kjo është shumë e bukur që e kam punuar unë. Miro pafshim.